Unë jam Rejla. Ky është projekti im. Këtej ne kemi bërë zonën e policisë dhe më tutje ne shikojmë një lagje të madhe. Të ka një lagje është këndi lojrave. Për balë ati është gjamia dhe dhe aty shikojmë që janë dhe ta shtëpitë vogla. Më tutje është një trafik i rënduar me sa shikojmë, edhe aty janë vijat e barda me semaforin. Më tutje janë rrugët, ku janë rrugët emergjente për zjarë fikse dhe për ambulancat. Në periferi të vendit kam bërë një ferm. Pas asaj është një fush futbolli. Anash asaj është një rrugë gjatë ku është për makinat e rënda që mbajnë mallra. Mirupafshim, ky është projekti im.